Është absurditet me ndëgju kryetarin të folë për zhvillimin dhe për vazhdimsinë e zhvillimit, kur në fakt ai garon edhe në këtë zgjedhje me të njëjtat premtime që ka garuar qysh mandatin e parë. Jo, veç kallëzom ai jeni nënshkruesi atij dokumentit se unë di që ka kontratë, por problemi që kontrata është me Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor. Ju jeni spektator, ju jeni. Po, është vërtet që edhe jam nënshkrues, jam përfitues Komuna Vidinjës dhe kryetari i komunës i këtij projekti, por në të rresht kam qenë negociator. Është absurditet me ndëgju kryetarin të folë për zhvillimin dhe për vazhdimsinë e zhvillimit, kur në fakt ai garon edhe në këtë zgjedhje me të njëjtat premtime që ka garuar qysh mandatin e parë. Ka pas 3 mandate për me realizu këtë punë, nëse flasim vetëm për ujin e pishëm, tash po don me thonë që ky e ka nënshkruar kontratën me Bankën Botërore, që është absolutisht e vërtet. Ky ka taku atë të Bankës Botërore kur ata kanë ardhur me i taku banorët e Letnicës për me u shpjegu për efektet ambientale, për përparësitë që kanë me pas si komunitet, për gjëra të tilla. Aty ka taku nxyrë dhe ka dalë me një lajm që gjë se ky ka bë në tonë atë punë. Në fakt ky është spektator në atë punë, nuk ka kur gjë tjetër. Sokol? Unë ndëgjova programin e zotërisë në fjalët të tjerëve dhe poshtë që këto morën më tepër me replika dhe identifikim të sfida dhe problematika, ndoshta edhe kritika, e jo në eksplikim programit qeverisë. Për shkak se unë kam edhe program qeverisë, por në anën tjetër kam edhe korniza vetëmesme buxhetore të përpjektë edhe projekte për secilin projekt, ndërsa ja ku është kontrata e Bankës Botërore, ku edhe përfituesi u zgjedh në vlerë 6.5 milion për xhirimin e kapaciteteve të ujit Letnisë. Ndërsa komuna i ka kryer gjitha detyrimet e veta që i ka pas sipas marrëveshjes. Jo, veç kallëzom ai jeni nënshkruesi atij dokumentit se unë di që ka kontratë, por problemi që kontrata është me Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor. Ju jeni spektator, ju jeni. Po, është vërtet që edhe jam nënshkrues, jam përfitues Komuna Vidinjës dhe kryetari i komunës i këtij projekti, por në të rresht kam qenë negociator. Por edhe kërku. As nuk ke pas lidhje me këtë punë, zoti Aliti, ti ke marrë, i ke pa vesh musafer kur kanë ardhur mbi ti. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Por unë vetëm diçka sa i përket një replikë tjetër të ajo që në vend të eksplikimit programit vetë qeverisë, ky i përmend subvencionet për bujqësi, ndërsa po harron se zëvendës ministri i bujqësisë edhe ky vetë është zëvendës ministër edhe tash aktual në qeverinë detyrë në fakt që kundërlehtëshëm po bën vendime natyrisht edhe besa dhe dashur nivel shtetit. Asnjë cent nuk e ka do komunës Vidinjës, për kontrazi vetëm një projekt sistemi të ujitjes për tykat më bonitative të pjesën më bonitative Faleminderit. e ka ndaluar, e ka provuar. Totalisht e pavërtet kjo që thot kryetari. Në fakt kryetari ka pas edhe një akuzë publike kështu ndaj zonës ministrit, për çka në fakt është dënuar për shpifje, edhe këto e di shumë mirë, sa i përket investime vetëm grante për 3 vitet e fundit kanë qenë 1.2 milion euro vetëm grante, ndërsa subvencione vetëm për vitin 2024 janë 2.4 milion euro për qytetarët e Vitisë. Këto janë vetëm për qytetarët e Vitisë, për fermerët nga Vitia. Ndërsa na e dim se qysh asnjë prej këtyre përfituesve nuk ka qenë i lidhur me dikon, asnjë prej tyre nuk ka pas nevojë me dhon koha.